Në momentin kur duket se ka një rritje të mbështetjes ndaj ish kryetarit të Partisë Demokratike Sali Berisha, dhe kjo jo vetëm e parë nga foltorët që organizohen, por edhe nga anketimet që kryen. Çfarë do të thotë për ju, zonja Duma? Dhe çfarë ndodh në gjykimin tuaj në rast se Berisha çon deri në fund fjalën e tij, pra për largimin e Lulzim Bashës, pasaj dhe ajo pjesa tjetër e kthimit sovranitetit, vendimarrjes strukturave të tjera etj, që të mos i përsërisim të gjitha. Por fakti, kjo që ndodh. Mirë, unë i njoh mirë sondazhet, i njoh mirë se si bëhen për shkak profesionit. Pjesë themelore e profesionit tim. Absolutisht asnjëri nga ato sondazhe për mua nuk hyn tek sondazhet real. Asnjëri. Mirë. Ma di këtoja kam thënë edhe institucione apo organizatave që i kanë bërë, të cilat as që të regojnë as gjë, as për demokratët, as për bazën e demokratët. Po ajo që shihni në çdo takim të foltorës? Ajo që shoh është një grupim njerëzish që pa diskutim edhe nga pikpame emocionale Sali Berisha do të kishtë. Në çdo rast. Asnjëri nga ne nuk mendon të ndryshë. Pas një diskutim. Ajo që shoh është ajo që pritej. Pra, pa dyshim nëse lideri historik i partisë, 30 vite, do të kërkojë mbështetjen e njerëzve të cilët e kanë përcjellë për gjatë karrierës vetë, edhe për lidhje personale dhe për lidhje emocionale, po patjetër do të ketë njerëz që gjithmonë e lidhin me individin qenësinë e tyre në një parti të caktuar. Por kjo nuk do të thotë që ata po ndërtojnë ose po janë aty me një strategji të caktuar apo të paramenduar e të tjera. Për mua aty janë me emocionet e tyre dhe shkrejtësisht e pritshme.